Ka nisur ditën e sot me kampionati ekipor i shahut Vangjo Boboshtica, i cili zhvillohet për herë të parë nga shoqata studentore e sportit Universitetit Fan Stilianoli në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Shahut, një kampionat ku marrin pjesë 12 shkolla të mesme të qarkut të Korçës, disa prej ekipeve të së cilave sipas shortit të hedhur kanë nisur sot përballjen mes tyre. Me organizator kryesor shoqatën studentore të sportit Universiteti Fanoli në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Shahut sjellin sot kampionatin ekipor të shahut Vangjo Boboshtica. Ka marrë të emër si vlerësim për emblemën e shahut korçar, trajner dhe popularizues i shahut në Korçë. Me pjesëmarrës 12 shkollat mesme të qarkut, pra 12 ekipe që garojnë në grupe në mënyrë rrethore, sot dhe më datë 19 në mjedisat e brendshme të Fakultetit të Bujqësisë ku dhe jemi vendosur, ndarja e ekipeve në grupe është hedhur live në shorte në faqen zyrtare të universitetit në Facebook, ndërkohë formacioni i ekipeve është dorëzuar dhe mbetet i pandryshuar deri në mbarim të këtij kampionati. Ekipet përbëhen nga 4 plus 1 lojtar rezerv, të cilët emërtohen me numrat 1, 2, 3, 4 dhe rezerv sipas nivelit të tyre. Më datë 24 në përfundim të gjitha këtyre ndeshjeve në grupe do të mbahen edhe ndeshjet finale, të cilat sipas një skeme të përcaktuar e cila u dërguar gjithë shkollave pjesëmarrëse. Një kampionat që pritet të bëhet i përditshëm është përfshirë tashmë në kalendarin e veprimtarive të Universitetit Fanoli. Shahu është një ndër lojrat më të vjetra dhe më sfiduese. Sipas gjasave thuhet se kush është i mirë në lojën e shahut është i aftë edhe në jetë, jo më kot është konsideruar dhe loja e jetës. Universiteti Fanoli Korçës synon që ta kthejë në traditë të përvitshme organizimin e këtij kampionati.